Brënda muajt mars të këti vitin, 180 familje të dëmtuara nga tërmeti në Laç do të strehon në apartamentet e reja. Ky fakt bëhet i ditur nga kryebashkiakja e Kurbinit Malinda Cara, sipas së cilës aktualisht po punohet për ndërtimin e mbi 500 apartamenteve donacioni qeverisë turke. Po ashtu ka përfunduar një objekt arsimor dhe janë në proces rindërtimi 8 të tjera. Po punohet intensivisht në zonën Mishnish ku po ndërtohen 522 apartamente. Ndërkohë që po punohet paralelisht edhe me zonën Mishdysh ku tashmë ka filluar infrastruktura e qytetit, sistemimi i prit dhe shumë shpejt fillon edhe procesi i 200 apartamenteve të reja edhe në zonën Mishdysh. 180 familje do akomodohen në zonën Mishnish në muajin mars dhe në muajin gusht, jam besim plot që të përfundoj i gjithë projekti i 522 apartamenteve. Cara bën të ditur se shumë shpejt do të nisë puna dhe për rindërtimin e banesave individuale, për përforcimin e godinave, si dhe rekonstruksionin e objekteve të përbashkëta, që kanë pësuar dëmtime nga tërmeti. Presim që me fillimin e vitit të ri të filloj puna edhe për ndërtimin e 465 shtëpive individuale, përforcimin e 36 godinave apartamente, palate, si dhe rekonstruksionin e 180 objekteve kolektive për riparimin e ambienteve të përbashkëta. Tërmeti 26 nëntorit të vitit 2019 la të pastrej 1615 familje në bashkinë e Kurbinit dhe deri më tani asnjë banesë nuk është rindërtuar.